tu te kanali im. Për të gjithë ju që nuk më njini, unë jam Paula dhe ky është kanali im. Faleminderit shumë. Që e keni klikuar këtë video, mos u largoni pa më suportuar me një subscribe, nëse keni dëshirë edhe një like edhe një koment, dhe fillojmë nga videoja. Si që dini, unë ato që bëjmë me shumë dëshirë dhe më me pasion janë vlogjet, kështu që ky është një vlog i radhës. Mund ta keni kuptuar tashmë, jam kthyer në Gjermani, edhe bashkë me kthimin tim këtu, është kthyer edhe një gjendje katastrofike në shtëpinë time, një rrëmuj super e madhe. U thash tek videoja kur lash Gjermani që shkova në Shqipëri, Anja lash shtëpinë e saj, kështu që sa të gjej një shtëpi tjetër, do qëndroj këtu tek ne. Edhe kemi kudo valixhe, rrashe, gjëra që ju do bëni sikur nuk e shikoni. Para në fakt tani që po xhiroj është diku te 1-2, dita ime nuk ka nisur tani, as kur bëra dushin, sa atëherë fillova të xhiroja për vlog, por ka nisur më herët, kam bërë mëngjezin që hëngrëm me Anjën dhe Armandon, se është fundjavë dhe kam edhe Armandon në shtëpi, dhe gatuam, si që thash, lava enët, lava pak shtëpin, vendosa lavatri, i dhash një fshes shtëpis dhe tani na ka ngelur që të lajmë të gjitha furçat e make-upit, spongjet, kam për të sistemuar të gjithë tavolinën time që kam aty, jo make-up e jo të gjitha që do ua tregoj. Këtu mbas kam vendosur edhe këto dy si rafte që mora tek Temu. Po, nuk i kam sistemuar akoma siç duhet, thjesht nga që i kisha aty thash, po i vendos edhe ti kem aty. Njëra është bosh, tjetra mirë është me këtë lulen, nuk ngjan keq. Sipri fytyra ime mori një traj tjetër fare, do të thonë, u acarua shumë. Okej, jam edhe në ato ditët e mia, ditët e gocave, po që nuk e di, në Shqipëri mua acarua goxha. Edhe prandaj kam lyer pak busët që të ngjaj pak më njëri. Të ngjaj pak më njëri. Unë sa po erdha në Gjermani, më mbëriti kjo pako, dhe me thënë një pako ere nga Hulja, Julia, si të do një queni, kështu që le ta hapim dhe të shikojmë së bashku se çfarë ka. Tani t'ju gënjej që nuk e kam hapur, jo, po va tregoj dhe juve tani, njësoj si e përjetova unë për erë të parë. Tani, si që dim, tani që pakot nga Julia vinë me këtë letrën e paketimit dhe brënda ka sigurisht edhe këtë pjesën e kartolinës dhe gjithashtu atë që mund të fshim e ka këtu të kjo këtu. Edhe unë nuk po i hapë se ndoshta dikujt mund t'i bëj dhurat nga këto. Pastaj vjen me këtë pjesën si gjithmonë që është kjo. Kanë dërguar padashje 2. Është libri i vogël që ka prishur pak me të gjitha, do më thënë shumicën e aksesorve që ka Julia. Tani, këtu kemi përsëri 2 kuti të vockla që le t'i hapim. Fillojmë me këtë të parë, nuk e di çka kishte kjo. Sipas rendit. A, shikoni pak këta dy vathët sa të bukur që janë me fjongo. Ndërkot ju them, thonjë të mi, mos i vini re, po nga vjetori që i kisha bërë thonjë, po i lëtë marrin frymë se më janë shkatëruar. Tani, vazhdojmë këtu, tek këto vathët kaq të bukur, shikojni pak, janë fjongo, kanë dhe këtë gurin pink të letë fare, edhe shumë më pëlqejnë këto. Te kutia tjetër kemi këtë unazën që mendova që kombinon shumë bukur bashk kur i porosita. Por tek Julia është një problem, do me thënë, unë e porosis unazën në masën time dhe më vjen shumë e madhe. E porosita në numër më të vogël dhe më erdhi akoma më e madhe se sa porosia që kisha bërë herën e fundit. Nuk e di se si funksionon kjo masa, me gjitha të edhe këtu do ta rregulloj se shumë më pëlqen. Do a tregoj pak tani se sa bukur një gjanë në dorë. Është kaq e bukur, kaq fine, gurët, nuk e di, më thoni dhe juve si u duket, mua më pëlqen tepër. Sigurisht që Julia më ka lënë edhe një kod për juve, që do ua vendos edhe këtu poshtë tek pjesa e videos, po edhe në description për 15% ulje. Më shkruani në koment se cila nga këto të dyja ju pëlqen më shumë, ndërkohë e imja
Betet kjo. Shkojni pak se sa të bukur është janë, shumë cute. Ne fillojmë nga punët, edhe kjo është tavolina që po ju thoja që duhet ta sistemojmë, se ka rënë bomba këtu. Edhe këtu kemi tani, çka kam këtu? Do të thënë nuk e di çka kam fix, këtu kam parfumet, këtu kam disa provza që më kanë rënë në prat vend kalendar dhe që më kanë dhuruar. Këtu jam unë. Këtu kemi disa biju, cover, syze, gjyra make-upi, furçat që të gjitha do t'i lajmë. Këtu pastaj kemi ca maska, maska kryer, nuk e di, këto janë të gjithë sponxhët që janë bërë për të larë. Janë këto aksesorët këtu, vizor do me thënë, se këto kanë që në verë kur jam këthyre nga Shqipëria edhe nuk i kam kap me dorë. Kemi këtë, a, këto nuk janë të mijat, këto i ka arruar Noemi këtu. Rëmuj, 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 gjyra gocash, kjo është pakoja e parë nga Julia. Dhe këtu kemi disa atlete, paleta, libra që duhen pastruar të gjitha, edhe këto raftet këtu që duhen sistemuar, me pak fjale, gjithë kjo është bërë për të sistemuar. Pjesën më të madhe e mbarova, do më thënë, jo, mund të them të gjithën. Ok, se më kanë gjelë vetëm për të larë furçat, që të regoj pak tani, këtu kam vendosur të gjitha parfumet e mija që kam, këtu janë body mistet, edhe ky është shumë i mirë dhe unë e kisha arruar që e kisha, edhe tani e nxora këtu që ta kem para syve dhe ta përdor gjithmonë. Edhe këtu si që thash kam të gjitha këto bishut e mija, i kam darë vathët, këto varset me perla, edhe këtu janë këto që janë flori. Këtu tani kam vendosur buskushet, dhe më thëmë buskush, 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 kjo në fakt është rime livockël. Kjo nuk duhet këtu, do ba të regoj më vonë se çfarë është. Këtu, në fakt, momentalisht po përdor vetëm këtë të L'Orealit edhe nja dy të tjera që i kisha i hodha, se nga që kisha ko që nuk i përdorja dhe thash po i hedh. Këtu kam vetëm lip glossat, këtu kam vetëm lapsat për vetullat edhe gjeli i vetullave. Edhe këtë do ba të regoj pak më vonë se çfarë është. Kam të gjitha lapsat e buzave. Buzëve. Këtu kam concealerat, edhe këtu rimelët. Tani, këtu kam vendosur të gjitha paletat e mija. Edhe këtë do ua tregoj. Këto i morëm dje se bëmi zgjon nga Action me Anjën, edhe morëm këtë për të provuar, këtë që supozohet që është për të stiluar flokët për këto baby hair që dalin kështu kur elektrizohen, po nuk është se më pëlqeu shumë për flokët, dhe për vetullat thjesht si gel është okay. Morëm edhe këtë lapsin e vetullave. Sikur mos u mjaftoni që gjithë çka janë kaf këtu janë lapsa vetullash. Siç u thash, këtu kam paletat, blushin, kam këtë baking powder. Këtu i kam vendosur këto, kurse këtu kam lënë maskat, kremrat e duarve, këtë si primer, këtë për këtë spray për fytyrën, këtë të flokëve. Edhe këtu kam disa gjëra që më ndihmojnë për make-upin. Edhe kryeri, domethënë kjo kështu i rregullova pak a shumë të gjitha. Sponxhet edhe furçat që i vendos aty kam në tualet që ti lajm. Unë sa për çola Armandon dhe Anjën, se i doli Anjës një shtëpi për të parë dhe shpresoj shumë që ti pëlqejë dhe ta marr. Ishte pak larg meje, po tani si diet më e mira për ta. Edhe ata ikën për të parë shtëpinë, mua më lajn që të gatuaj edhe të mbaroj punët e fundit këtu. Po, si fillim dhe të tregoja pak për këto të dyja. Atëherë, kjo është spray për këpucët që mos të mbajnë aromë të keqe nga brënda. Edhe ka aromë shumë të mirë, po, edhe funksionon, e ka marrë tek JD-a, këtu në Gjermani. Edhe këtë këtu, që ky është për këpucët për tilar. Ka pjesën si për dhëmza-dhëmza. Kështu, edhe këtu që e shtyp, edhe kjo pastaj kthehet është del si krem, edhe bëhet në trajt shkume. Edhe më pas e fërkon atleten me këtë pjesën sipër, edhe i bëjnë nxit. Kështu që nëse jeni në Gjermani apo nuk e dini që në vende të tjera se mund t'i gjeni,
ti provoni se janë shumë të mira për atletet. Unë i mora në ofert, mbaj mend që ka qenë 15.000 dhe i ka marrë 7 euro, një 7 euro tjetër, edhe i mora. Këto kam pas në fakt një histori. Se nuk është se unë isa kasile për të marrë këto, po nejse, kush më ndjek që prej dietorit e di historin. Kjo lulja që ka qenë e preferuara ime, po thahet, edhe besoj se mami më tha që nga që e kam bajtur vetëm brënda. Edhe po mendoja që ta nxirja pak jashtë edhe t'ja iqja këto degët e thara, talia pak të merrte ajër, do më thënë talia një ca ditë jashtë, do shikojmë, ja do ta marrë tani jashtë, se më vjen shumë keq që të thahet. Nuk është thar, do me thënë, sar kam ik nga shpia që kam lënë ditë të tëra këtu, u tha tani që erdha, nuk e mora. Me shëndetshme tani që jo që ato gjethet, po shpresoj shumë që të kthehet prap në jetë. Kam këtu jashtë obori këto vazot që nuk e di sa kanë këtu, kanë shumë muaj. Edhe mezi kam pritur që të ngrohet koha që të blej lule edhe t'i mbjell edhe t'i lë në dritare. Se janë shumë shumë cute. Kjo këtu një që është si në formë syri, këtë më pas kanë thyer. Okej. Okay. Edhe kjo është kusi është bërë. O zot. Të nisim nga dreka, para se të vinë ata edhe të më kritikojnë që çka kam bërë, të bëj pilaf me fileto. Të gjërat e thjeshta që dim të bëjmë. Kam lënë pak dritare në hapun qoftë dëgjoni zhurma se sa jam në shtëpi, ta lëm që të ajroset pak shtëpia, se pastaj do dalim me Anjen edhe me Sonilën. Nuk e kemi takuar Sonilën që kur kemi ardhur nga Shqipëria, edhe na ka marrë malli të bëjmë çik muhabet edhe të dalim, se nuk kemi dalë në fakt që të ulemi në lokal apo të dalim tamam në qendër. Kështu, thjesht që vajtë mbaruam mje dy punë se, o zoti madh, jeta ime është plot me drama, edhe tani më kujtua që për qa vajtëm dije, do me thënë të City Gallery, që dollëm dhe të action, vajtëm se më ka humbur karta gjermane që në Shqipëri më kishë rënë nga portofoli, edhe tani unë me këtë numër kam të gjitha regjistrimet në për komun këtu, apo në shkollë, çdo gjë e kam me këtë numër, edhe i thash nëse është e mundur që të më japin një kartë të re, po me të njëti numër, edhe është okej, okay. Edhe tani shu kujtova i dhe Armandus një numër që ta marrë në telefon, edhe unë tani nuk e din që ose Armando e ka marrë në telefon. Bukur, ta marrë direkt tani në telefon se ndryshe do harroj. Unë vdes për aromën e gjalpit kur shkrihet, të gjalpit bio po flasim, jo nga këto të marketeve. Mbaruam me drekën edhe do bëjmë i gati se do dalim. Kështu që unë jam pozicionuar këtu tek tavolina ime sistemuar edhe sa mirë ndihesh kur i ke gjërat në rregull. Po tani pjesën mbasër, mujën mbas do bëni sikur nuk ta shikoni se kam kudo valixhe, kam kudo çanta të mëdha me rrobat e Anjës, plus kemi hapur aty edhe dyshekun me ajër, se aty fle unë dhe Anja, kam dhe krevatin ti, po flem bashk, me që kemi fletur të këko bashk, edhe vazhdoj flem së bashku akoma. Edhe më është blokuar dhoma nga tëra anët. Tani do bëjmë pak make-up që të vim pak në vete, se nuk në gjaj ma shmirë, nuk në gjaj ma shmirë. Ky është make-upi që nuk mbulon shumë, po i jep fytyrës një trajtësim që ju a kam thënë, edhe momentalisht kam përtuar shumë në fakt që të eksploroj me make-upet e reja, kështu që nëse keni në një sugjerim ekonomik, më shkruani, më thoni se i vlerësoj shumë edhe t'i provojmë. Pra lëkurës time në fakt është fiksi kjo ngjyra e fondatinës. Po, unë pa make-up jam tërkohë se kuqe, skuqem edhe duke si kur nuk është ngjyra e lëkurës time kjo. Ja lash enët Anjës, do t'i laj Anja enët, edhe darkën i thash Armandës do na e gatuash ti. Me që unë gatova mëngjesin edhe drekën. Doja të provoja këto qërpikët, po vetë nuk i kam vendosur asë njëherë edhe nuk e di si do t'i vendos, po Anja ka vendosë më tha edhe më tha do mi mësoja jo. Me gjitha të,
nuk besoj se do t'i vendosur, se thjesht në një xhiro kështu do dalim, edhe mos të merremi kot. Si kjo concealeri nga Catrice, kjo këtu, unë përdor 101-shin, cool. Më pëlqen se është goxha mbuluese, edhe ekonomike. Unë këtu e blej diku te 5 euro, mos 5 apo 6-7 euro, nuk e mbaj më. Nëse po vazhdojmë pjesën tjetër, edhe po ju lë muzikë këtu, se nuk kam çfarë të them tjetër, edhe mos ju lodh kokën edhe juve vetëm me fjalë. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why, can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking of, now I'm thinking of by the cottage room blues, yeah. Ne s'kam përritëm në shender, edhe këtu bëjnë dy protesta sot. Një për Ukrajinën, edhe një që bëjt për mbrojtjen e mjedisit. Edhe ka shumë njerëz domethënë, edhe më kishin nguar au popull me kaq shumë popull. Dhe këtu të merr malli të shohësh njerëz me sy. Keep on running from the truth. Was that not? I'm just feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No. Pas kanë ardhur tek DM-ja në Gjermani. Produkte nga Geek & Gorgeous që mund t'i gjeni dhe në Shqipëri shumë lehtë. Po me sa shok, këto çmimet janë shumë të ulta në krahasim me aty. Mirëmëngjes nga dita tjetër. Sot është diel edhe jemi ngritur shumë vonë. Kemi bërë skincare-in ton, edhe jemi bërë gati se do shkojmë për grill me Ermalin, me Inën, me Airin, Noemin, Armando, Nanjën dhe mua. Harova në një? Jo, nuk harova. Edhe po bëmi gati edhe do ikim. Unë dhe Anja jemi veshur njësoj sot me këtë kostumin nga Zara. Vetëm se në ndryshon ngjyra. Sot koha shumë shumë e bukur, ka shumë diell. Edhe është shumë gro, do me thënë, unë poshtë kam veshur thjesht një kanatiere, edhe këtë sipër. Edhe shumë bukur po ngrohet koha këtu. Sa është ajo? Ne ka bërë bukur me mi? We lose our souls every day. Bërtit i Armandos, shikoj që ka Armandon me inat, shikoj me inat Armandon. Shëndetje për shëndetje, ku ju kam lënë, nuk ju mbaj mend ku shka qënë momenti i fundit që kam filmuar. Kemi ardhë në shtëpi, edhe kemi ndenjë ngo gjaur, jemi knaqur shumë, kemi bërë muhabet, edhe koha na kam bajtur shumë mirë sot, që ta shionim tamam këtë të djelën. Ndërkohë erdhëm në shtëpi edhe pim një kafe turke me Anjen, ne s'pim fare kafe, po nuk e di, e kishim këtu në shtëpi, thash Anjes çfarë do bëjmë, hajde pim na një kafe dhe morëm dhe mamat pastaj, edhe pinim kafe ne dhe u tregonim dhe atyre që po pinim dhe në kafe si ato, se është orari kafes tani. Tani, unë kam ardhur këtu në tualet sepse nga dita e djeshme nuk kam larë make-upet edhe spongjet, kështu që detyra e parë që do bëjmë tani është kjo, pasaj dua të planifikoj edhe pak ditën e nesërme të hënën, edhe ta mbyll vlogun kështu sot që të kem mundësi ta editoj dhe ta postoj sa më shpejt. Shpresoj shumë që sot ta mbyll edhe nesër ta postoj, sepse si që thash, dua që të jem shumë aktive këto ditë që nuk kam shkollë, edhe t'i shfrytëzoj këto ditë. Se kur të filloj shkolla, e di shumë që do kem ngarkesë, plus sigurisht që vëmendje kryesore duhet ta marr shkolla në ato momente. Kështu që t'i shfrytëzojmë këto ditë, sa më shumë video, sa më shumë content të bukur. Megjithatë, kryesore e këtyre vlogjeve të mi është që unë ju tregoj ditën time ashtu siç është në realitet. Domethënë, nëse në këtë video kam treguar që kam bërë punë shtëpie apo thjesht dolëm pak me një shoqe që thjesht bëm në një xhiro dhe pim në një pije. Domethënë,
Kjo është thjesht dita ime. Do të thënë, çtu është, si të gjithë ju. Kurse Instagrami ka pak atë që zakonisht tregon më shumë anën kur del, anën kur bën foto të bukura. Kurse YouTube-i i ka kështu të gjitha nga pak, edhe kur nuk je lyer për të dalë, edhe kur je në shtëpi, edhe kur bën punë, edhe të gjitha edhe të gjitha. Okej, sigurisht që edhe në YouTube nuk është se tregojnë 100% të gjërave, sigurisht se normalisht që okej, nëse ne kemi zgjedhur që të jemi kaq publike, që të tregojmë më shumë se çiu për shembull në rrjetet sociale, që tregojmë 100%, tregojmë 80% të gjërave që ne bëjmë. Po thoja, ku isha se më ndërpren këta të tjerët? Po thoja që ka raste për shembull që unë nuk tregoj kur laj enët, për shembull, apo kur nder rrobat, apo kur laj shtëpin. Do të thënë se nuk është se do të tregoj në çdo video këto gjëra. E kupton se bëhet edhe bezdishme, po dhe gjë interesante nuk është, edhe content shumë i bukur nuk është, e kuptoni? Po jemi thjesht të gjithë njësoj, edhe unë i bëj ato gjëra. I lëm llafet, se unë kam shumë kështu. Flasa, pastaj them e diçka, i lëm llafet, vazhdoj me punën. Kështu që nisim tani të lajm furçat edhe spongjet. We lost our minds in the darkness of night. We live to die. We lose our soul to... I bëm me dhe furçat zic. Tani, që do bëjmë? Sa përsolla Armandon, edhe themi të dalim me anjën në xhiro të lumi, se është shumë kohë e bukur edhe të shfrytëzojmë të marim bicikletat edhe të dalim. Se shumë vibe të mirë më jep ky Augsburgu kur është kohë ngrohtë, pranverë, nuk e di sa mbani mend dhe nuk e di sa ndjeksa nga ju mund ndjekin që prej fillimit, vlogjet që bëja në pranverë këtu që ishin, nuk e di, të preferuarat e mia, te kanali im janë ato vlogje. Kështu që ne do bëjmë i gati, edhe do marrim me bicikleta, do marrim ato të ping-pongut që të luajmë, edhe t'ju marrim me vete. Ikim! Kemi një furbuke shqiptare këtu, edhe morëm na një ëmbëlsirë, sa të presim edhe shoqen tjetër që të vi. Erdhëm në shtëpi edhe do bëjmë një dush edhe të shtrihemi. Ndërkohë unë dua të bëj dush, të bëj një dy maska, të merrem pak me fytyrën time, me lëkurën, edhe të organizoj ditën për nesër. Tani, janë këto produktet që kam marrë tek Temu, që ju kam treguar në videot e kaluara, ju që nuk e keni parë, shumë turp të më ndihni. Dhe kjo është një produkt që ka shumë lloj furçash, të them, kokash, që të ndihmon për të pastruar fytyrën sa më mirë. Dhe unë këtë do ta bëj para dushit dhe pas dushit do bëj këtë, do bëj fytyrën me këtë produktin tjetër që shërben për pikat e zeza. Edhe asnjë ditë nuk jam marr tamam me lëkurën time, përveç se kam bërë dush dhe kam bërë ndonjë mask, kështu që u erdhi dita që të merrem tamam. Dhe kështu po. Pastrojmë fytyrën në fillim me këtë. Është shumë e thjeshtë në përdorim, do vetëm dy bateri të mëdhaja, edhe këtu kemi këtë shpejtësinë e ngadalt dhe më lart kemi shpejtësinë më të madhe. Do luajmë fytyrën me larësinë tonë dhe më pas do ta fërkojmë me këtë. Ja, edhe furça u bë shumë e pisët, do të thënë nga të gjithë make-upi që kisha vendosur që në mëngjes. Është shumë e lehtë për të pastruar, thjesht i heq kokën dhe e lan njësoj si furçat e make-upit. Për punë sekondash, edhe u bë dzidz. Pasi të dal nga dushi, do e bëj edhe me këtë kokën tjetër fytyrën, janë këta topat e veqe që rotullohen edhe besoj kjo është më shumë për pjesën e masazhimit. Mbarova edhe këtë, edhe nuk e di sa dalloni te kamera. Do me thënë që ka hequr pa pastërti nga lëkura. Ai më është skuqur kështu lëkura, kështu që tani do bëjmë këtë maskën me hidratim
edhe do ta masazhoj me atë produktin tjetër. Tani vendosim të kokën tjetër. Ok, super. Ja, funksionon kështu. Sa rehatshme. Kështu po mendoj që ta mbyll këtë vlogun, t'ju uroj një javë sa më të mbarë, sa haroni të kujdeseni për veten tuaj. Besoj shumë që t'ju ketë pëlqyer kjo video dhe ne do shihemi në videot e radhës. Mos haroni që të më bëni një like, një koment edhe një subscribe. Mos haroni të më ndiqni edhe në Instagramin tim, Paola Bregova, dhe shihemi në videon e radhës. Paçim.